Kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, njihet si një nga kundërshtarët më kritik të kryeministrit Albin Kurti, ku ka hedhur edhe akuza dhe kritika të rënda ndaj tij. Së fundi, Haradinaj vazhdoi të befasoi me deklaratat e tij, ku tha se kryeministri Albin Kurti është i rekrutuar nga Serbia, teksa e cilësoi dhe përçarjes së shqiptarëve në Lugin. Kreu i AK-s ka akuzuar qeverinë dhe për mos përfshirje të veteranëve në pagë minimale. Kritika kishte edhe për përfshirje në zgjedhjet e Maqedonisë së Veriut dhe për kundërshtitë që sipas tij ka shpërfaqur ndaj shkrerëve të ushtrisë çlirimtare të Maqedonisë. Ka thënë se Kurti ka përkrahur një qeveri që policia maqedonase patrullon me ata të Serbisë. Të gjitha këto janë agjente Kurtit. Ai nuk punon për Kosovën, për interesat e Kosovës. Kam deklaruar se ai është rekrutuar nga Serbia. Ai e kamuflon në një lloj patriotizmi të fitoreve ditore, por ja hub Kosovës fitore strategjike. Ju e shihni se nuk jemi afër NATO-s. Kanë kaluar 4 vite dhe nuk kemi asnjë njohje se kemi forcuar statusin tonë ndërkombëtar, por jo vetëm kaq. Sot ne jemi të dënuar me sanksione nga BE-ja në vend që të ishte Serbia dhe pas sulmit në Banjsk. Serbia nuk është dënuar vetëm për faktin e sjelljeve të Kurtit. Ai nuk e shërben shqiptarëve, është rekrutuar prej Serbisë, po jap disa shembuj, i ka përçar shqiptarët në Preshev në mënyrën më të keqe, i ka bë pikë 5, është dalë kundër ushtrisë qirimtare të Maqedonisë. Të bardhësve të tij, Ali Ahmeti, asaj nuk e di se kënde ka përkrahur në Maqedoni, por ka dalë publikisht kundër bardhësve të ushtrisë qlirimtare kombëtare. Sot në Maqedoni, qeveria e re ka marrëveshje për të patrulluar me policinë serbe, pra policia Serbis patrullon me policinë Maqedonisë. Këtë qeveri e ka përkrahur Kurti, ka thënë Haradinaj. Pretendimin e Haradinaj se Kurti është i rekrutuar nga Serbia është i rëndë dhe nuk do duhet të kalohej as lehtë. Për këtë çështje folën analistë politikë, të cilët dhanë vlerësime mbi çësjen dhe akuzat e Haradinaj dhe Kurtit.